لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. Një shumë emocioni, jam shumë e gëzume, falënderoj Zotin që ma bën një rrisë kjo gëzimi më i madh i jetës time. E kam prit shumë gjatë, po më realizua në fund. Emocioni i veçantë, por fakt një numër më i lartë i besimtarëve që nisin për këtë vit. Përcjellim sonde 103 haxhilerë nga Shkodra, të cilët nisën drejt vendeve të shenjta për të kryer adhurimin e haxhit, që është një prej 5 shtyllave të fesë islame. Edhe gjatë këtyre 2 javëve të fundit kemi pas takime intensive me haxhilerët tanë, edhe kemi zhvilluar dhe seancat e trajnimit, edhe kemi përjetuar emocione shumë të mëdha. Patjetër që ky është një moment shumë i gëzueshëm për të gjithë ne, edhe për këta vëllezër dhe motra që shkojnë drejt vendeve të shenjta, edhe për familjet e tyre. Edhe besoj se kjo është një bekim i madh për krejt Shkodrën, sepse këta shkojnë drejt vendeve të shenjta me ftesë hyjnore. Këta nuk shkojnë se kanë pagu diçka apo se janë mundu për atë. Këta shkojnë se i thret Zoti. Edhe për këtë ne ndihemi krenar, edhe ndihemi shumë mirë që nga qyteti jon kemi 1100 vëllezër dhe motra që i përgjigjen kësaj ftese hyjnore, edhe patjetër që e mira e kësaj përgjigje dhe kësaj ftese do të na vinë edhe ne në Shkodër. Edhe unë lutem me zemër që të kenë një udhtim shumë të marrë, edhe të kenë haq të pranuar, edhe e mira e këtij adhurimi të kthehet në Shkodër me mirësi dhe bekime për qytetin tonë.